Në vitin 2001, lojtari nigerian Akem Omolade luante me skuadrën Treviso në Itali. Në çdo ndeshje që merrte pjesë tifozët e skuadrës kundërshtare, ndonjëherë edhe ata të skuadrës së tij i fërshëllenin e ofendonin dhe këndonin këngë me përmbajtje raciste. Një situatë e tillë mund të kishte zgjatur pafund, por kolegët e tij futbollist bën diçka që i dha fund këtij diskriminimi. Ata nuk pritën ndërhyrjen e FIFA-s as të Federatës Italiane të Futbollit, por para një ndeshjeje kundër skuadrës së Genovas, zbritën në fushë me fytyrat e lyera me ngjyrë të zezë, ndërkohë që në duar mbanin pankarta ku shkruaj: Akem Omolade, të gjithë ne jemi ti. Para ca kohë, drejtori një shkolle në Kazakistan përjashtoi të gjitha vajzat që shkonin në mësim me shami në kokë. Ditën tjetër, të gjitha vajzat e shkollës u solidarizuan me shoqet e tyre dhe vajtën në shkollë me kokë të mbuluar me shami dhe me pankarta: Të gjitha ne jemi ju. Një shkrimtar thonte: vdekja është kauza e të gjallëve, jo të vdekurve. Në fakt nuk është vetëm vdekja çështje që shqetëson të gjallët. Çdo çështje padrejtie në botë është çështje e të gjithë të gjallëve. Të gjallët, kur vijnë në mbrojtje të atyre që u është bërë zullum, në fakt së pari janë vënë në mbrojtje të njerëzore së tyre, dhe së dyti janë vënë në mbrojtje të vetes së tyre. Ai që nuk i mbron viktimat e padrejtive e ofron veten si viktimën e radhës, të cilën nuk ka kush ta mbrojë. Në çdo burgosje padrejtisht, çështja nuk ka të bëjë vetëm me personin që u burgos, por ka të bëjë me të gjithë personat jashtë burgut. Është çështje kohe dhe radhe. Qëndrimi më negativ që mund të marrë një person me shtëpi është të qëndrojë duar kryq përballë turmës së njerëzve pastre mbi kokë. Qëndrimi më i keq i një personi që gëzon trajtim mjekësor cilësor është të qëndrojë duar kryq përballë turmës që kërkojnë të drejtën për të kuruar e që nuk e gjejnë. Qëndrimi më i keq kundrejt një rasti për dhunimi është të qëndrojmë duar kryq e të themi: mirja bën se ishte faji i saj. Ai që hesh përballë formave të racizmit dhe diskriminimit i paprekur prej tyre është bashkautor. Adheu fillon shkërmoqen kur viktimat nuk shohin kënd të thotë: të gjithë jemi ti.